Magjia e tingujve të 10 fizarmonikave pushtoi skenën e teatrit Zini Sako në Gjirokastër. Për herë të parë në këtë skenë u interpretuan vepra të muzikës së dhomës vetëm për fizarmonik nga studentët e Universitetit të Arteve në Tiranë. Se do jetë një tur koncertesh në të gjithë shkollat e mesme artistike të vendit dhe ne zgjodhëm jo rastësisht Gjirokastër, sepse Gjirokastër është një qytet me shumë kulturë, me një kulturë të thellë do të thosha, dhe ne nuk e kemi zgjedhur rastësisht, pra na e donim atë energjinë e Gjirokastrës dhe koncertet do të ketë një nën titull, të themi, domethënë, udhtimi i fizarmonikës. Një koncert i tillë përbën një përvojë të veçantë dhe emocionale, thekson Ndriçim Kuka, mësues muzike pranë shkollës Fejm Ibrahimi Gjirokastër. Unë përfaqësoj shkollën Fejm Ibrahimi, bashkë me nxënësit mirëpritëm Akademinë e Arteve, Fakultetin e Muzikës dhe degën e fizarmonikës. Unë jam ish nxënësi i pedagogut Elton Balla dhe Rand Kurani dhe ndjeva një kënaqësi të veçantë që performova bashkë me ta. E veçanta ishte sepse nga zemërgjësia dhe dashuria e madhe që kanë për instrumentin e fizarmonikës, pedagogu im, dy pedagogët e mi kanë menduar një tur në të gjithë qytetet e Shqipërisë dhe qyteti i parë ishte qyteti i Gjirokastrës. Ky aktivitet vjen si pjesë e bashkëpunimit periodik mes Universitetit të Arteve në Tiranë dhe Shkollës së Muzikës Fejm Ibrahimi në Gjirokastër, duke krijuar ura mes institucioneve arsimore dhe komunitetit artistik lokal.